Ne, si kryesi e klasës, bashku me klasën dhe me ndihmën e profesorëve, Muhamedit, Selaudinit dhe Bujarit, morëm iniciativë dhe e pamë të arsyeshme se kjo familje kish nevojë për ndihmë dhe shpresojmë që në të ardhmen do t'i ofrojmë një ndihmë më të madhe dhe tash së bashku shkojmë dhe shohim gjendjen e familjes. Inxhe, na tregoni sa anëtar familje jeni ju në këtë shtëpi? Këtu, që të shtëpi teme? Po, në shtëpinë e juve. Unë jam me që çikë, djali është i martu, grua s'ka, djalin e ka martue, ajo nuse sot ka shku të vetë, ai djali që ka martue, djali djalit, qatë shpi, qatë dhe u dërri, në rrinë që të. Bashkë me djalin? Ja, bashkë jemi, ja. Nuk jeni bashkë, do me thënë juve jeni vetëm me këtë vajzën e juve. Po, me që këtë çikë, me me, Po. Si duket juve nuk i keni kushtet e mira në këtë shtëpi. A ju keni drejtu ndonjë institucioni shtetëror për m'i ofru ndihmë? Po, jo, në di na kanë pru në vjetë, si na kanë pru hiq, vëlla se bon me rrenë që na kanë pru, po, po, na, na kanë pru, një, dy vjetë, të tri na kanë pru. E mos si vjetë, jo, kemi kurgjë. Kush ju ka ofru juve ndihmë? Po, s'e di be, që ta Muxhedina, ta... Ku e di, unë, s'e di. Ai Ndonjëra nga shoqatat islame? Po, po, po. Islame, të me musliman. A ju keni a ju keni drejtu ndonjë institucioni shtetëror, shteti me marrë masa për juve në të ardhmen me ju ndihmue? Jo, me bje, s'e di unë, unë, unë nuk dal në hesë, unë as po shoh, as po ni, as kam më ka marrë. S'muj, që dy vjet, tri vjet i ka që nuk s'kum dalë, kërkun. Kush përkujdeset për juve që ju të mbijetoni për po, ushqimin, për... E kam djalin, unë e ma djali, ka bërë parasi i kamën, ai punë së nda. Qashtu shkon ka një herë në pazar, ka një herë çojnë të kojshia me kerr, ka një herë vetë qashtu të shkepu shko. Punë s'ka, xhelezar ka pas punu një 12 vjetë, edhe ma as penzi s'ka as për që. A shpresoni se në të ardhmen ka me ofru dikush ndihmë juve? Do t'ja zgjatë dorën në një farë mënyre. Po, s'e di be bi, po kush me, kush me hakat, unë s'muj, s'di ku me shku, s'un eci, po, që te dyqani, që që aty dyqani s'un shkoj. S'muj, djali, pazari që aty një tezge ka me qirave ka unë që aty shkoj ka një herë. Shumë. Është të na piku shpia, krejt, po të utmi se po na ze përfuni, edhe s'kemi me shumë me, me ndreqën. Pa po e s'ndreqet. E që të rësën, s'po di shumë me folë. E. Gjatë dimrit juve në këtë shtëpi, po, jetoni apo jo. shkoni shpërnguleni në ndonjë shtëpi tjetër? Jo, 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 që të vëlla, që të s'kemi ku me shku. Një, një javë kemi fletë te oda ati gjalit aty, se ato janë atë reja, janë, janë me plloç, aty nuk, nuk pikojnë. E ma, kjo, kjo pika, i me ikë pi shpijës, se po na zë përfuni. Po.